Ministra e mbrojtjes Radmila Shekinin s'ka paralajmëruar se nuk do të jetë pjesë e qeverisë ardhshme. Ajo gjatë konferences për media shprehu pakënaqësitë e saj për politikat e LSDM-s. Sipas Shekerinskës, politikat e gapuara të partisë në pushtet kanë sjellë humbjen që e përjetuan në zgjedhjet e fundit lokale. Ajo tha se përfundimi i saj është se nuk e kanë dëgjuar dhe kuptuar zërin e popullit, dhe prandaj zgjedhjet lokale u kanë sjellë rezultate të dobëta. I vetmi vendim parimor që kam do të thoja se nuk do të jem pjesë e qeverisë ardhshme. Mendoj se në periudhën e kaluar kemi mundur që të prodhojmë rezultate si qeveri, unë si ministre e mbrojtjes, vetëm për shkak të asaj që kemi treguar principe, përgjegjësi dhe shumë punë. Dhe atëherë ja vlente dhe kishte rezultate, ndërsa nëse nuk jemi parimor, atëherë mendoj se këto rezultate nuk mund të vinë. Ministra tha se duhet punuar në mënyrë të drejtë dhe me përgjegjësi, sepse vetëm kështu mund të arrijnë rezultate të suksesshme, dhe se nëse nuk janë parimor ndaj vetes së tyre nuk mund të jenë as ndaj qytetarëve. Shekerin s'ka shtoi se në vitet e fundit për atë ka qenë me rëndësi fokusi, kujdesi dhe ndryshimi absolut në armat, gjë që thot se ka arritur.